Befasit e këndshme krijojnë ngrohtësirë të zemrës. Prandaj, befasoje personin e dashur me shijen e përkryer. Supat e gjelit nga Podravka. Përgatit supën, krijon ndjenjën. Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirë mëngjesi shikues të nderuar, mirë se vini në Pasion e Profesion. Jam shumë i lumtur sot, çata edhe ceva pak, se u kry sezoni i parë i Pasion e Profesion. I kemi hek qofë ata kandidatë të parë, Dudin, Lirin, Albanën. E tash kemi kandidat të ri në misionin tuaj, besoj të preferum të kuzhinës, që shfaqet çdo diel në ora 11 dhe mësohet nga Podravka. Po tash shkojmë më njëherë me pa audicionin e ri, edhe ta shojmë se si kanë punu kandidatët tonë, që do të shojmë tash 12 javë në audicion. Shkojmë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur konkurrentë dashur në edicionin e dytë të emisionit ton Pasion dhe Profesion. Rregullat e lojës ju i dini, pra do të gatuani një pjatë ku është e dhënë nga regjia dhe nga produksioni jon, fileto pule me risotto dhe perime. Pra është në dëshirën tuaj mënyrë e formatimit të pjatës. Ti e ke provuar gjithë këtë Milan? Provuar dhe ti? Okej, shumë mirë. Në vegetën Podravka, këmë përdor pak origano. Qepa është e gatuar? Qepa është e përgatuar? Sot këmë përgatit një orez me fileto mish pule. Të i ke gatuar? Jam pak së të fërgume. Bravo. Oke, okay. Ma lërgo pak të, që mos në lëvizi. E ke majnuar filetën e pulës, a? Po. Kjo kje pjata ja me risotto me pulë dhe curry. Mund të aprovash. Përndit. Pse ke menduar të lësh pak të lëngshme? Sepse është risotto. A, okej. Okay. Ma e lëngshme. Okej. Okay. Ja ta shijojmë dhe pjatën tuaj. Prova. Dizajni është me domate dhe tramvaj normal. Ta shijojmë. Hajde vot mirë. Vendin. Kom vendosë edhe ma shumë perime, përshka okay. Këse mendova që është stina vere, zonë ma shumë gjyra dhe me dominu ma shumë gjyrat. Kuzhinën e kam hobi, të të kam pasionën për qanë që është të mime edhe me kuzhinë. Ta shjëm të? Ishe kënaqësi që ishe pranë nesat. Faleminderit, mund të mbar. I pot pra audicionit e kandidatëve ton 3 e takomi me njërin prej tyre. Këtu e kemi kushtrimin. Përshëndetje. Që shë e kushtrim? Mirë, pa. A e mirë? Mirë. A mujte? Ka dole. A po lodhësh? Jo, për pak. Këtu e paske marrë dudit e? Edhe gjysën e flokëve. Edhe gjysën e flokëve, okej. Okay. Mirë, vesh dudit ka u? Unë e kam e fitu. A ti kemi fitu, a? Po, sa me vetë besim. Shumë, a thrasin aer, mu unë gjithë, unë e jamrin kreshnik, gjithë më kam thirë kushtrim. A thrasin aer kreshnik? E jo. Kur isha? Bashkem, po. Bashkem? Po, të këndërt. Ue, kushtrim me bashkem, kush ashtu? Do. Ka zi. Shumë ndihesh? Mirë. Konfident? A ki kështu, a je nervos? Jo. A ki trem? Jo. Nervos, që thash si anglisht që dhe në are you nervous? A ki trem, a ki emocione? Pak, po. Pak, a? Pak. Mirë, dora s'po dridhët, shum? Jo. O, okay. Oh, që edhe, pëndën e paske. Ue, so e bukur. Pëndën edhe do qofka. E qka e?
Asura, asura. Jam dosora. Asura, okay, mirë. Patë mirë pritë që të pra, që ta shvepim edhe detyrat normalisht, detyrat i kini marë, janë isti me punu, po të atakojmë edhe kandidatën tjetër, shkojmë dal nga dal, ose shpejt e shpejt, krima! Përshëndetje. Që shije? Mirë ju. A e mirë? Mirë, falem derit. A mujte? Mirë. Për hajrë, për hajrë. Hajrë pash, falem derit. Që u zjeve. Falem derit. Në audicion. Që shëndron ti me emocion? Mirë. A kjo arë me fitua, a vesh me lujtë? Unë gjithmonë e përdorin e shpreje. Marë pjesë në garë për ta pa vetën ku i. Në garë se cilë e ndro fitoren. Kështu që të shohet. Okej, do më thonë, o ndra është për fitore. Ta është ku dalim nuk e di. Ata që svitojnë, thojnë me rëndësi pjesëmarja. Po. Qa është e rëndësishme? Në punë të përdorim këto. Okej, mirë shumë, 12 javë kemi me qenë bashkë. Suksese, rini gati, që ta është pak pjepim kohën për me përgadit. E shkojmë ta është edhe të Genci. Genc? Kujeki. Qështë e? A e mirë? A mujte? Po, më këta. Ka dole? Po. Qështë pëndijesh? Mirë, mirë shumë. A ke letë në audicion a ju? Ashtu. Ashtu. Diko? Dej diko? Dej në Zvizër, o mirë këtë ahonë, nësë është dej në Zvizër, mirë së të ferë. Të dhëmë krejt me Bosnë, Kroaci, këtë mirë. Po, në rrugës. Po. Okej, mirë, a kjo shtu të shpija, që a kemi përgatit a ju? A jesh? Ja. Hyq? Pak. Pak, ha? Në menë ma shumë, në këmojta. Po. Pri kojt je? 5. Pri 5, a poni me ty, dhe une prim të 5, me të njofshëm e ke marrë gjenësit. Jo, me të njofshëm. Me të njofshëm. Jo. Me të njofshëm nëse ki arë, a ki konkuru? Po. A po, a? Po, me konkurs. Me të njofshëm. Qa po dhush kushtërim? A po dalin sa o herë. Po, dhe me të njofshëm. Jo, problemi është ashtë që i li fama se din që jo konë me të njofshëm, që që ajto një erëzën. Qa është të mishë. E, në basë e emisionin e kemi normalisht garuës, na nuk mundime me punu edhe po jurin tonë, vërtet jemi shumë të lumë të në që kemi juri edhe gjithmonë kemi persona që na i njojmë, kemi shumë doshtën, e tash po shkojmë dal nga dal, mund juftu me ta, shkojmë njerë të juria jonë. Mirë më nxesë, Besart? Mirë më nxesi. Qyshe? Mirë shumë. A mujte? Po që ka dole, ju a mujtullt? Qysh për shkojmë puna? Mirë, mirë shumë. Sa të parën njave Tashtë sa e kom si të kongën e re, konga titullohet Merma ti zemrën, është bashkëpunim me Burakun dhe grupin Foma. Merma zima, pjekma, marinoje, haje. Tëna ka pak. Edhe ka ecë, si kongë më menoj që ka ecë mirë në YouTube, edhe po pëlqejet, po menoj kështu që kjo ka qenë edhe arqyja që na kina bu kongët. Hapët e partë televizion i ki bo një emision në gjajshëm nga ruzë, po jo me kuzhinë normalisht, po me këndim. Unë e i kuptaj mas mirë i konkurentat këtu, se na kemi qenë në edhët e së premë të zveqësone në atë kohë, para 15-16 vjetë, i kom posë veç 15 vjetë edhe më konë shumë i ri edhe... Të më thonë 31 pas ka qëtash. E mërën veç. 31, veç. Atër e kom orë normal më nga të zemrës atë farë punë, konë një garë cilën e kom... përbalu me nëj, ka gja mirë në atë ku, po mi pas vjetë e sodi, normal që i shkonë ma letë. Ma letë, mërsh. Po kemi kalu shumë mirë dhe kam nostalgji për atë ku. Mirë shumë, edhe Armendin e ki pas kolegë në njëtë? Bashkë kemi qenë, po. A po, a keni shku mirë me zveti si konkurenta ju? Mirë shumë, bilina kemi qenë edhe me një grupë, se ka qene pozeva të mbo me grupe, edhe pa të marrit në top 10 që deri në top 5 matë mirët për 10.000 veta që kanë konkuru. Shumë i dashtë nuk ka qene e emision. Artet. Armenda, të vjen i nati ishë? Se Armendin e ka një kongë, të ashtë i nati. I madhi. Konga të lotë i nati ka dikon 2 javë që është publiku në YouTube. Po. Edhe për momentin e më i knasën, është po hecë. Po edhe këtë jam shumë i knasën, ma heret e mendova për ty të ashtë për në knasën, në reflektojnë dhe që është energi pozitive, krejt me kamermana, me krejt me bërnë happy edhe neve dhe jem shumë i lukë për që me mësë. Edhe shikust, edhe shikust në shpia të në i bëj api, po normal mund një edhe në rrugë me këshurë emisioni, se keni edhe në YouTube, në pasion e profesion, mund një me na përcjede edhe në rjetë sociale. Përvoja e emisionit Garuz ka qenë, sigurisht shumë e pas avancushme. Është nostalgji. Dishysh është si me bo ushtrim, këtë nërë që ka qenë të rritë. Kërë nëjse në emisioni kom pa dhe ma herë, ta kem përcjede bashkë, kërë i pas Garuz të këta më në live, Djene ato momentet nostalgjike pak, ato ethet, po, këta besojnë të forë të retë edhe
cili është më i miri. Ai do zgjidhet më fort. Ethët, ethët e pasion, e profesion, e ethët e sezonit kanë. Ethët e pasion, shkojnë bashkë ato. Me pasion, edhe me profesion, me dashni, edhe me këtë këtu, e ethët e pasion e profesion sezonit parë kemi kaluar bashkë edhe me Ilirin, me Ilir Famën, kryeshefin ton nga Themi përsëri. Instituti Kulinar në Ranzi, në Shqipni. Po. Çu shkaluan sezonin parë? Mirë bosh. Ai kërop pishman që i ki kësaj ndërmarje? Absolutisht, ja. Jo, absolutisht, okay. Ta puna me thonë po, para kamerave. Jo, jo. Ja, është kënaqësi që ta përçosh këtë profesion, pasionin ta kthesh në profesion. Është shumë kënaqësi. Ndihem shumë i kënaqur që përfundom një sezon të parë të jashtëzakonisht mirë. Edhe e kam qafë dudin se. Jo, secili nga konkurrentët kishte specifikën e tyre pozitive, gjë që i duhet çdo këtij profesioni. Po. Tash shikojmë me mbarësi të dytin. Mirë shumë, kandidatë e emisionit parë kanë qenë si në grupë, kanë qenë shumë të mirë, tash e kanë një punë të vështirë grupi i dytë, me arritë ata, dhe më thonë se janë, kanë qenë shumë dashtë në përgumë pikur ata, të... besoj që kanë më arritë, s'pe di. Unë të toja të kundër të në kek, sepse... Këta ma dopë të dhe? Jo, i grupi parë është aji që hapë trasen, ose to, rrugën, edhe këto e kanë më të letë, sepse kanë dhe pjesët që i kanë YouTube që shikojnë vazhdimisht që mund të edhe të kontrollojnë, të riparojnë vetveten gjatë gatimeve, gjatë punës, kështu që këto janë më të lehtë. Po. Sigur. A duken të mirë kështu si për nga kualiteti? Patjetër ne zgjodhim më të mirët. Gjithë konkurrentët. Sa si po ma mushin synin shëm, po të këshyri. Ja. Kemi kreshniku në... Kushtrimin. Kushtrimin edhe gjatë audicionit, unë i pata thënë një shprej kushtrimin me piskam, apo pa piskam. Okej. Wow, kushtrimau! Shqy që shpresojmë dhe absolutisht që do t'jen dhe këto një grupë shumë e mirë. Çka kanë me përgatit sot? Sot kanë një fileto pule, por me një specifik që të tre konkurentët kanë marinimin e pules me erëzat të ndryshme, jo të njëjtit. Okej. Okay. Gjë që do të japi një karakteristik të veçantë gatesës. Që mos më përzi edhe ju vish që gjashtë natës ditë. Ne tash i fillojmë dhe ne tash i testojmë mënyrën e tyre të gatimit. Erëza kem sa dush, i kem maestrat e vegetës, tërli far erëzash. E tash koha për mja fillu. A jeni gati kandidat? Po. Gati? E tash duni me shku me njerë në marketin ton ETC dhe Fresco Exclusive. Prit një veç pak. Koha prej 30 minutash. Ja fillan me njëherë. Hajde. Ja fillan. Tash kandidat toni kanë 30 minuta. Këtu keni gjithë shka. So qëtë, so me vetë besim, asë po ngutën. 30 minuta më do këtë shumë, ju kemë dhonë, a? A tja boj 15? Së po folin. Na duhet me fol me pjata. Me fol me pjata? A fol me pjati kështu, a? Normal, edhe... Normal, edhe... Gjuha jem është të pjata. Okej, okay, mirë, dini sa, këta po në gati, na shkojmë me një blok të shkurtër të marketingut, edhe këthe jemi këtu në studio të Pasion e Profesion me kandidatë e ri me epizodin e parë të sezonit të dytë. Shkojmë. Gatimi ditëriet i paparashikueshëm. Por me Veget, gjella jote është gjithmonë 100% e suksesshme dhe 100% e shijshme. Vegeta, 100% origjinale. Familje si duhet një vend i besueshëm, aty shpesh shohim edhe artën e drenit. Edhe agjafis çdo ditë shkon. Javën e kaluar, familja Anitës lodhë shoqet e vajzës për të luajtur bashkë, edhe ata krejt aty i kanë ble. E normal, edhe Olti e kishë organizu një festë të madhe, edhe kishë thirë shumë shoqëri në skarë, e kanë kalu shumë mirë, edhe ai nuk e ndron kurrë. Beso që edhe Artoni e Nora i kanë thirë krejt familjarët për drejt, edhe krejt ushimin e kanë gatu bashkë, e po kuptohet që krejt i kanë gjetë në ETC. Bile, shpesh aty shihemi, e ato muhabete janë më të mirat. ETC, vendi që bashkon familjen.
korenje. Kjo është zana. Ajo nuk ka shumë obligime. Nuk ka nevojë të dalë me veturë me fëmijë për të bler gjësende. Ka kohë për të gatuar panguti. Jo, Zana thjesht ka Vegeta Fund. Për përgatitje të shpejtë dhe shije të përkryer të gjellërave, provoni idetën Vegeta Fund të re, pa përforcues shtesë të shijes. Unë këtë edicion, këtë sezon duhet me vendosë ku imi pengu, se Lirit i kom pengu herën e kaliume, a mi pengu Gencit, që? A pështovë? Më falë, falë, më s'pengova? Ja, ja. Qështë më të shkanë? Mirë, shumë. Që këna me bosat? Se këna bo një file pulle, me perime, patate të skuqme, me pak rozmarin, pak shie, këpë. Patate të skuqme, file, perime, rozmarin. Çka kemi përdorur me melmesa në sant diçka? Me melmesa. Shumë marinu. Stekin kena marinu me vaj ulliri. Okej. Okay. Kryp, biber, pak sos curry. Edhe curry paska. Po. Okej. Okay. Çes pak steki tupje. Mirë shumë, mirë shumë. Këtu pas ke kurdha, speca, po. Kungullesha. Po, edhe një pat licencë di nga çit. Po ki në fërtere me bu? Po, perimet i bëjmë fërtere, stekin e bëj në fërtere tjetër, normal. Me patate zon. Po. Okej. Okay. Mirë shumë. Presësh apo duhet? Po i ja, duhet më pas. Për me prejtë? Ja, se prej për gjysë. Co pa të rola qysh? Ja, ja, për bëjkë shumë, vëtëm gjysë. Mund të fshijemi edhe me... Po. Fshija polnin pak, për një fshij. Në zemë, bre. Me kapë peceta bora. Po. Po më dohët mirë për të shkanë. Super. A të vynë kapokin? Lema sot. Oke, që për talë. Hajde përshkojmë të Grima. Dhe i sa ojmë sëj jam, ratash. Goti thash, atë përshkojmë të Albona. Grima. Grim, ko kej t'u i bo grima. Po. Këto. Ta ma pikërin perimet. Po, pikërin perimet. Po. Tash, brokoli paske, këpurdha. Këpurdha kam brokoli, karot me patate, këm rëndus muzi. Ah, okej, okay, super. E filen e kam marinu me huder krep, e kam vendos pukik. Mande i këtu vazhdojna me këpurdhat. Këtu e kam edhe këpurdhen e malit. Ah. Edhe 5 minuta, 2-3 minuta brokolin e zi, edhe filloj me okay. Përgu edhe perimet. Shumë përvjen era e mirë. Qfar hudrën e ke përdurët? Në pluhën a? Pluhërt po drafët. Okej, okay, që do të maestrës? Maestrës. Po, Vegeta maestrë, po drafët, po është edhe kjo. Vesh po na indrujnë amrat të në kurma. Mirë, po drafët e krejtë. Ja dhe Vegeta është shumë njënë, ta shikoha dhe erzat e tjera. Nuk është vesh Vegeta ajo që e kemi ditë prej ka herë. Një ditë më tha njoni, i lirë, qa shka qenë e shish me Vegeta këtu në herë, thejke, kur delësha në gjatë kohës socializmit, ta kur delëshim në Hungari, në Čekoslovaki edhe ndej, pa. Me ka një pakot vogël Veget, as pagu ishe bilet, as kur gjoveshe, hapshe kondukterit, këtë ka lëshin, se qash, atjes kam pas, se ka qenë komunizm ashtu maj rep, se këtu, edhe qash ka qenë e vleshme. Gjithka ka qenë shumë e vështirim. Krim, apdo me por... të pengu edhe paka ju? Lirisht, okay. Ndërsëm. Pule e nisi me... Pa. Me bonjourum. Po, pjek pak. Ujën se e të e bo këto? Ujën. Jo, ujën se pas të qikë. Dhe të provoj po një loj soset këpurda me përgadit. Ma ndë jesheni. Ok, të bëzën krejt që to i përgadit për sas, apo? Gjitha këto i përgadit për sas, perimet sigarnere dhe... Super, mirë. Urime, suksese, gëzuar, për hajë. Në derit. Ua, kështrimau? Urna. Qështë për të shkanë? Mirë. Qa ki këto? Ujë të lumë? Po. A, këtu ka këtu i bo... Novëllim të zi paka shumë. Karotat? Po. Mirë shumë. Ta shkom fillu me përgatitë dhe me marinu fileton e pulles. Me pak portokall, senf, edhe me lmesat krej biberra dhe... Okej, me portokall për marinu anë? Po. Ja qëtë me njëherë, a? Po, ta shkom marinu me bëjmë me senf edhe me portokall, me lëngë portokallet. Do t'ishe më mirë përdorin lëkurën e portokallit, sepse lëngu të largohet gjatë gatimit, përse aroma e lëkurës që ndronë në vënd. Bojmë e. Okej. Nështë ta shtash problem me ndryshu me njëherë, e shka pishe të shash? Senf. Ah, okej. Senf, që a i thuni ju mustard i thuni në Shqipa, po? Po, dhe senf dhe mustard. Edhe senf dhe mustard. Okej. Okay. Po, është i djekë sa, po qëfarë, dijona në i senf? Ja, ja, ja. Okay. Ja, është mirë.
është normal, neutral. Ka thënë për perime që aki, brokoli, lulelokën, domatinim, edhe i kemi karotat të izi, po. I kemi qep të reja, edhe për të sosi është me këpurda. Okej, okay. Do të thënë qep të reja, bon me këpurda në sasë? Jo, jo, kjo është vetëm si pjesë e dekorimit, po okay. I përdorëm në serve. Mirë, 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 shumë. Qasë do më thënë e njësh pullën me semf, apo? Po. Ha, edhe, një masaj të vogël. Po t'i udhësh lëngon të ashtë, do të shpëlahet. Shpëlahet, okej. Okay. Dhe semfi higo. Ha, edhe. Ha, edhe, ta provojmë. Ha, t'he këtë semfi, që shtu po thëtë Iliri. Po të anë... Ma mirë, ka njerë njerë dhe shpika bime vëtë vetë atësot, a do me nëzirë për tërën? Po, po dhe pak se kam ko. Aha, ki ko, okej. Shumë pi venë veqera, Amir. S'kom po asë një kombinim të simpit dhe të portokallit. Portokallit shkon shumë, sidomos në sosat, që mund përdojnë gjatë salatave verore. Është gëgjera. Në vetët pak shia, po mund të të më largu... Se unë e kom po veq e tharta, me sem shkon në vinegret, edhe në këto, po me portokallit. Portokallit pa tjetër. Hynë tek agrodolqet që quet, portokallit, mandarina, limoni, qitro. Janë grupi agrodolqeve që kryoj një salcë shumë të mirë. Oke, këtë një shumë. Ta shi që të mperimet në mu vlu. Pjesën e lulilakërës e lo pak ma gjatë, këto brokolin e heku pak ma herë. Oke, një shumë. Ti, shumë bukur mund t'i kishe përdojrë edhe këto në avull, dhe kishe ruajtur shien maksimale. O, mi arruj shien ma shumë. Oke, këtë kërë një këshilë për juve në shtëpe, se ta shveq i shtini, noj. E pat, e pini moca ujë, si shvek, ne? Ja, dojnë matës, në gjithë. Dhe ta shka pas dojnë me njerë se dojnë mi shërbuj pak mësafirë të anë, se deri sa presin për ushqime, po vjene era shumë e mirë, mi shërbuj pak me supa fini mini. Shkojmë. U bo ma herët se Shqiprita. U bo ma herët se Shqiprita, ta shpi u shërbim pak supa mësafirëve tonë, që i kemi një ri sëtë. Qeur në ne, i lirit qaj, vegetarione, apo? Ajo, vegetarione, edhe gjedhit, s'ka e vishet e gjedhit, se fërë në ma herët qëfar supe për vetan. Të e në supat mira se për 2 minuta përgatitën është si me përgatit qaj. Bo, si mas herës. Supa, si mas herës. Qe, që shtë dhe ju qesim. Edhe s'ke nevojt në vërtet në të gota, asë për ljuga, asë kur gjo, veç qesim. Ujna e dënë të ftoftat në zetë? O, dë vakët. Dë vakët, oke. Kanë dhe ruën. Sko përse. Të mira e shenësitë, të. Të mira e shenësitë, të supa. E përmendi shpesht në emision, kërë i kom pasë në emision të mëngjezit, e kryusha mëngjezin ka të veç me qëtu. Se shumë shpejtë të bëjshin, të kështë nevoj me menu që ka banë, ka lojët ndryshme, edhe qaj. A, parëm dhe qaj qaj ishë bo mja si qëtu. A ta pravojnë. Për eksperiment, një aprish për drapë kështë. Si, ati shokja si me kashta qibritit, me shkrep, dhe si kër i dijek gjitha për njerë që vajnë vëzhurë, që shtu po, kështë super aromë. Për vlumë edhe tavolina. Edhe tavolina, e, po jasë me prishë, se më bërtasë. Kjo është e mbrojtër, sepse ambalajë është shumë i fort. Aaa, s'po, muj ka. Ambalajë s'pe leka me dalerën. Absolutisht. Që për këtë eksperiment nuk po nga vliga, ose me marrë me shpume diqka. Dhe një botë shumë e mjë. Mirë, ju boftë mirë. Hande. Gati, paske kjoj veç dekorin me bo, a përgatin dhe ishte shpia jo a ju? Po, unë e për veti jo, unë pak e këm pas një restoran maherët, edhe aty e mësu mi pa, kuzhinjera. Mësu mi pa. Veç mi pa. Veç për një me përdoket mirë që ka po. Nisa në më dukë, nisa në tjetër është? Më hungër. Pash na mbetet me vlerësu në fond. Po, të këshyrim. Apo pas ki djek pak pullat a ju? Apo do kënë djekta? Mirë është. I ka skush. Pash i ka skush, i ka resh, i ka skush. Era shumë e mirë për vjetë. Bash. Minë zisë përpresim.
A bën çtu me hongër përpara se mi çit? Ja, ja. Un kanë edhe kom çef edhe po po i ndresh në pjatë me hongër, s'do të thonë ti çu. Prap prap përzihen bark. Sidomos karrota. Po dhe jes po do kemë na e valla. Ha te grimi si bëngojm bak. Grim. Po na çu punë kena sa. Kjo është grima, Armendi. Besorti. Po, këta që njohin na. Normalisht, normalisht, normalisht. Yeah. Okej, okay, grima ka gati përgatit sosin, apo edhe me kurda, me kurd tegër edhe me shampinjon. Po, shampinjon, ne mande e kemi këto perimet. Po, perimet. Veç sa i cita brokoli, tash e hek, këto i kemi tomatini me fillet pule, kështu që vazhdojmë. Po pulën gati veç e pas ke kry? Po thoj se, okay. Kërë pak, ka dalë dole. Minë shumë. Okej, okay, edhe mas e theve që keni qenë kandidat aty, keni pas bashkëpunim? Po, po, kemi pas një kongë të re, kemi bërë bashkë, pa një 7-8 muaj, gjithashtu po. Edhe kongë në Armenit të dashuruar kemi okay. Bosi cover. Okay. Edhe në përmramje, dorës ma jemi në nësët bashkë. Hera e dytë më rëndësi, se e para mund është me bo dhe habit është të një së përqenë se bënë mu. Ma se i kam bojën në dytë, të pëdhëm ju pas ka shku mirë, tash edhe në dorës, pa po bashkëpunën qëtë. Në nësët, edhe përmramje jemi bashkë. Ushimin ajo qesin djejtë si të mësa për vendohëma. Sa ma të mirë ama kesh. Edhe me hongër po ojnë a bashkë. Po se me bomës me hongër i dojnë minirë hani bashkë. Po dhe më pritë në restorane pak ma special dhe kam quta, parazila, pak ma heret dhe salata, po tash njëjtë. Zakonisht bretani tash në restorane ma së pramë këna bine e ushimin. A, po. Se më duhet më safjet më asparë. Po, më safjet më asparë. E njërë që më bëndoj mund. Fatë këtësht është ta. Po, po, arrojnë, po, arrojnë. Po, e që qësht është me knu kërë është kanë lëngë bëjkuj? Ko vjen njërë asë të për shamu. Problem është kënu të ta. Po, më rëzek shama. është ti me provën një nërë qësht është me knu në rëj. Qashtë është gëllë gëllë. Ajde, po shkojnë të Dhe plakë në kuat. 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 Dhe sosi një për duke. Shumë për duke, da. Kushtrem. Se e ka që jenë vetë sa gjysa që për duke. Po, dhe. Këtu e ke marrë veç për imit, se ke marrë për me përgatit, po. Ta shke, po t'i ka me përgatit. Lëmë, na, që ke marrë. Ta shke me pasioni, të me dojnë dhe qka. Po, të me dojnë dhe qka, që si ki prit as vetë. Qysh jëmë kontinent, ta veç e pash vetën në kuzhinjer. Ka japi spontano njeri, vëj. Ta vëmë po presë. E nëzit të ka... Të jam të i vinavull. Po. Lëllë datëre në kom hekë se është bërë taman edhe brokanin. Okej. Super, do të bëni kizinë, ja ta shë kizinë në përtere me supë. Po, po. Me supë, me pulë. Jam në përfundim jam. Okej, super, veç ka këtë gati me boga në surën. Okej, juve ndohë këtë i kaftu, pak su, pak su, se ta më në mundë në shku. Hajde përshkoj, hajde shpejt, shpejt, shpejt. Hajde. Unë e kom se ju ndohë, pa si mos më jushit u shimë. Unë asë më lojtë mi përvu, asë kur gjohë, bile ka njerë, kur pravajnë a i sen me dorë, thujnë, njerës në rritë sociale, pëse përpravën keka me dorë, po me dorë duhet me përvu. I lirë, pëse është kjo që me përvu me dorë, i shefi gjithmonë me dorë i përvën senat, apo? Me rase, por teknikisht nuk lejohet me dorë. Nuk lejohet teknikisht? Po këtë shefa ti bojnë. Pa tjetë. Ndash në televizion, ndash gjithmonë. Aty është dhe batuta, po saj që ndryshin dhe batuta, por është një shprehje që tre gjëra shijohen me dorë. Ushqimi, gota verës, Po, edhe në ajsan tjetër që të shumëkon emisioni natës këshim ujtë me përmanë. Po jemi në mëngjas. Mirë, super, e morët vesh pra që me durës po bëj ka këshim e provu, po edhe në anë tjetër thojnë duhet të nkonë mi lidhë flokë nëse janë gjata, po i kemi shefat matë njohur në botë, gjithmonë dalin me flokë gjata se diqysh, une nuk e di në i rast që e ka mytë, në i kanë kimja. I nuk mendoj. Sepse gjithmonë dihen persona që kanë rrezikun që mund t'i bijë fije flokut. Po. Ato okay. Majnë vetë masat para prakish në mënyrë që të mos ndodhin defekte të saj në tyre. Po, po, i ngrejnë të me thithë sa me nëjë saj. Ose, ose dhe me shërbet me ngjitë. A, mirë, atë pilojmë pak, po vazhdojmë me tashojmë punën njën të ju bo gati tash, edhe pak vinë kandidat edhe kanë me nëjë prezentu ushimet të tërë dhe të akshyrim kush për fitan. 5 pik i ka vendi parë, 3 pik vendi dytë edhe 1 pik është vendi i tretë. 12 epizode janë të emisionit tonë, 12 epizode kanë mundësi pra nëse dikush i fiton të 12 atë mi bo 60 pik, po 60 është
pak si fështir, po ta shumë, ne shpesojmë që gara është same e barabart në mes gencit, grimës dhe kushtrimit. Vesh gati e paska? Unë jam përfundim. Vesh pak unë ta marrë një lukë shu se që kjo sosi që ka meqë aty, duhet me provu. Së më i më duru. Sosi këpurdave ke kjo, vesh me shampinjona, apo? Është edhe me sem, edhe pak krem gjathe. Sa i mirë mërë, e? A bënë me ta marrë qëto pak? Në kom përfundu. Mirë shumë. Po përfundu kjo gati për prezentim, është mirë ma në zetë në prezentu, a po? Po. Okej, okay, shash me një reprezentojmë. Ujnë e rëdha mësës kushtrimit. Kushtimat, bon kesh kjo me ongërë qëto si supë? Me pi. Jo, është farë. Grim, që është bëtë shkën, a e gati? Mirë, po tëj se u përfundon. Ok, të më dhëmë patatet i paske prej kështu si cilindra, edhe i ke vendosë... I kam zi për muzi ma shpejt për shkak kohë. A i ke zi një herë, e ta shi përgonë, se mundën vesh mi fërgu të shpia, apo? Po, i pjek, më zakonisht në furu në praktikoj kër i bëjt kështu, pa zi, anke tras janë zimeve të mi fërgojnë. Ubo, mirë shumë, edhe sa minuta? 2-3 minuta, po të isu krypa të këtë këtë para kohës këna mi kry. Hate shkojmë të Gjenë si pak. Gjenë, së të kom pengu sot shumë edhe pëtë për në tova me pungu. E, më së pandin, tash masi që... Masi që e kryve. Hajde. Më së pandin. Me tekst pes. A e gati? Po, kur dush. Kur dush? Vesh mu i mjanis, më së pungu. Me qka i ki përzi kremin? Këtu e kom po hudër. Krem, krem bard, biber, kryp, pak kërri. Kemi aqit pullës për mija, po? Po, pak. Ok, mirë shumë. Hajde tash na shpejt përshkojmë teoria dhe prezentojmë pjatën e kushtrimit se e ka kryu i pari. Mës ftofet se të njën ka disa avantaj në daj tjerve nëse e prezentojmë pjatën e ftoft. Shkojmë. Ua, kushtrimoha e gati! Po. Hajde, apo vjen? Asë po vjenë? Jo, jërda. Rruje për zënë, së të një hupë. Asë një pikë së të epi me bo mërzdu. Jo vesh një. Okej. Kjo është pjota, pra. Besartë, zakënisht i mesmi njëri e provonë mas pari. Unë është me provu. E pas në ndërën. Te e gjinë ndërën. Okej. Me provu puelen. Me sës. E ka sës me sës. Qa është që kjo e zeza për fundi? është domate zeza. Ah, domate zeza. është e fërgur. A më i mungi? Munë është pak. Edhe nja. Tëni munë është mungi, ma vonë, masë që e provonë armendi. Po, ane. Munë është mi provonë dhe perimet nëse do... Domate zeza po patëllxan. Na i thëjmë... Qashtu i thëjmë, na. Patëllxan i zirë. Tani më këtu, kika i ka fajet. Patëllxan, patëllxan. Duhet a fajesh më të Aubergine, patlijan, patlijan i zi, që që i thojmë na. Shpët re zemra, shtre. Unë i pa dymëra. Ku, dy zemra i kia? Po, dymën e vanë. A, të kjoj si këto kjeret e reja me dy turbina. Me dy turbina. Njona rrënë dhezë të në konë, tjetra dhezët, 1.000 e diska, 2.000 e diska rëtullime. Okej, besarë që shtu dokë? Perfekt. A po, a? A kina e këshila na i? Shia ke fantastike. Jo, është do me thonë, bash, unë e kom qef, këto e në përbërë si që unë i kom qef. Okej. Kurdat, sosi, unë që shtu e ho, nështë ta shtosh në detë që me është nuk e di, po... Armenda, ma mirë se ndosë, ma jo. Ma mirë se ndosë, ma sigurisht. A vë të përqen? Shia është shumë e mirë, më bëllen shumë shia. Ka nëjse në shumë, a kryp shumë, a paka, diqka hishpi, wow, i ki përqy. Mirë. Nështë ta ka pos... Me të marak, se i brukë. Kryp ma... Nështë ta pak ma pak, po ma mirë me pos ma pak, se me pos ma shumë. Një e x munësh. Kjo është prafi me në jënë. Iler, a i kryve? Po. E,
Urdhërani, falemnderit shumë. Për mua është ajo. Po për ty është ajo e krejt. Le aty se kena me ungur na. Se hojnë ana. Atë shkojmë një herë te Genci edhe te Grimat, qyrim se janë ty, janë ty bu dekorimet. Janë ty përfundu. Të dhëmë pulën veç e paske lo në sës. Super, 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 super. Hajtë këshurim Grima që përbën. Grima e paska kry krejt. Komplet. Wow, qëfar ere. Shumë ere mirë. Pak si flokët e mija dhe të kushtrimit, për s'pate. Ta është e fërshmatit, emisionit t'ju. Mirë shumë, këtu kejtë, dhe mëndoni keme ato këpurdo në egrë, që ato e ki bo ndryshë pej kandidatëve tjerë. Purdo është sosë, do të me këpur të egrë, mandej perimet veç po shihën. Super, super, super. Patat jam ishi i kena mbulu, mos me pasë marë. Ok, jonë mahë pak matë mashë. Mirë, atë tashë edhe pak për prezentojmë Grimën ose Gencin të këqyrim të cilën pejtyre. Genci është të prit me pa durim se pjate në ka përfundu pak ma heret e tha mësë pëj prishet pak. Në shi, a Genc? Apo vjen pra? Po. Qa përren? Hade. Prezentoja Besartit mas pari. Qa ashtu? Hajde këtu dojnë, Gent. E këshyrim bashk. Puella, me perime për fundi, apo? Po. Me patate, a me a patate? Edhe me edhe patate. Edhe me do mate. Sa mate? Tri mate. Se në ashtë apangina. Ja, meri pirunën me thiken. Qa ashtu? Hajde, Armen. Unë ma si veç për këqyri për shkajpe ma një patas, se së... Në bëjnë një kombinim shijeve, ndoshta. Një manë stres. Se jeti u tutë shumë. Që po do këtë besat? Shumë e mirë. Shumë e mirë, po Armen dhe ta për bëjnë një kombinim shijeve, ta është bëjnë një kombinim fatal. Armen? Shumë e mirë, së do mos përrim e të këto. Hajde. Në vjerit. Une i gatshë me mungi. Gatë që mungi, super, tri pjotat, tri pulla, njërat ndryshme. Na patosa, qështoj ka dieta, dikush, ka dikush s'ka. Jam lik. Na kena patosa. Këta s'ka. Na kena ushqim. Keni po kjo. Gjithë që jelen jajtë, kon. Konsistent. A të shdin që atë pret, ku me di që a mundet me qilu. E kështi shumë në mendime së ta shilirin, Gencë. Oke, për ndërit? Ha! Oke, i liri e monë komentet për kërë diskutojnë me... Falemderit shumë, Gencë, kërë diskutojnë me jurin me vendosë kësh me fitu. E ta shërkoa edhe për pjatën e tretë, prezentimin e pjatës Grimës. Grima e gati? Apo na e sjellë pjatën, pash me ushqim. Hajde. Dalë nga dalë, po nga vjenë, behari, se me gjelë për të shumë. Oke, mirë shumë. Një poftë mirë. I lira, otë edhe rozmanini më konsumu kështu si ndega, po veç mi jep irë? Timjana, po rozmanina. A, është timjana, rozmanina? Timjana, nuk është. Timjana është ta? Rozmanina. A, pëshe, po se di une, që ta unë po mësoj këtu. Edhe të frestat hanë. Edhe të frestat, edhe timjana edhe rozmanini. Oke. Ose në trumës. Oke, trumës. Mirë shumë. Që gjithë ditë mësojmë të shkatrej, se dhe mësë nëse e këshë një pasën e profesion. Edhe unë pëmësoj të në kohën, pasë që nuk e kam pasë. Pasë jam kuzhinën, ma shumë televizionin. Spët, qaj kompirë, patatja, spët, spët në gënë. Nash. Spët dëmë perime, oke.
Si në një tha, kështë të ngi. Pej perime, dhe tha, mas shumë ti makuna mishi. E po, ti. Armendi ko ka ma shumë ka perime, se edhe supën e lypi vegetariane. Po shiet që dojnë katuni që... Këtë aman pej mishë nëve kjo i ka perime. Po, bashkë. Po shiet, Armendi, që dojnë katuni që shiet ka lauz nuk dalë. E, ta shkojmë të pula. Po, e pule më prëvojmë. Po. Këtë pula, da. Se preferove domatet i lesh, ashtu si që janë, me jo kokra, më pak. Me të qenë, ashtu dekori, pak më ndryshe, diçka. Pak më ndryshe, pa nuk mendojnë që mundet një person t'i hajt gjitha të domatet? Sepse në pjatë duhet konsumohet gjithçka. Në rastin tim, do t'kishe mund, sëm përimet i dushëm, kështu që... Okej. Edhe pak më ndryshme, ashtu përmban ma shumë uj, edhe për mendimin tem. Jam shumë dakord, por ne gatuajmë edhe në pjesën tjetër, pra mendojmë edhe për klientin që të gjitha këto ushqime duhet të konsumohen, gjitha këto gatesa që ka brenda. Kjo që... Okej, këto i kemi pas edhe në epizodet e kaluame të pasionit profesion, e kemi folë shumë për perimet që Iliri për shkak nuk e preferon që perimet në një pjatë që fërgohet ose që është e zime, që perimet jenë të pasdire, të jenë krudo, gjithsesi, po edhe të ketë sasita më sa të konsumohet e tëra. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Ue, po më do këtë e pas këtë shtirë me vendosë. Shumë shtirë, bile. Okej. Unë për të regaj pejtash. Shumë shtirë. Për juve keq, mu për më vjerë mirë. Bashkë keq. Falemderit Grim, urna. Shkonim vendet e juja. Tash që fillojmë edhe me vendos me jurin ton, e deri sa të vendosim, ju lës, po edhe nëse nuk do një atë rrëqesim me zërë, sigurimi që të një kandidat jashtë, jashtë se kemi me vendos, kush me shpall fitus. Hajde, se mos të ndëgjojnë, se që kanë me vendosë t'ju vjenë pak si befasi, kush ka me fitu 5 pik, kush 3 pik edhe kush 1 pik në epizodin e parë të edicionit 2, sezionit 2. Në krytemve që kanë vendosë, dhe me thonë, atë fitusin, nështë edhe pse është pak përmendimin dhe me edhe pse është ka gjë e fështirë, se një me shijet hynë të preferencat e mija, pasi që unë edhe kështu ho zakonisht, file, pule, ho zakonisht edhe gjithmonë me sës, kështu që të trijat patën sës të këpurdave që unë i preferoj shumë. A në tërgëm pra, në ndonë, si pas kandidatëve, do më thonë, kush e prezentoj i pari, kushtrimi, qatë të dokën të mira, qatë të qia? Të kushtrimi, më do kë sosi shumë i mirë, që unë e thashe preferaj, nështëta nuk është shumë i shëndet, shumë sosi zakonisht që tojnë është mirë mjë ikë. Sosa po mendaj që sosi e bën ushqimin matë mirë dhe e patë shien kryesore që ti, pas taj më nëshme me plerësu dhe më nëshme të pëlqy, e që më nëshme me shiju. Nuk isha ndru diqka, më do kë edhe si pjatë shumë e posën, me ato që ka i patë. Armen, të që apënëm për pjatën në kushtrimit? Shumë me mirë, ke se do është mishë, shia e mishë në ka pëlqy shumë. Po, pak që ke skuqën pak ma tepër. Pak ma tepër, apo? Për ndryshe, mishë aty ke, dhe më thonin, shumë i mirë. Okej. Përimet e fërguara, të ajo të i patën përdojtë që njëta, po, më doktër në të këtë djali harua. Të genci? Të genci, përimet në pëlqyn shumë. Patatja... Perimet besartë s'ka provojshë. Patatja edhe mishi, unë me ndoj kështu, mu që shpelqen, ta mërë një pjekun ke i grimes. Apo? Okej, për gencin besartë? Që e komë shumë probleme me zirë dhe komë probleme me ndosë. Jo, mirë, vendimi së memori para kamerave, po njarë për këshurim të mirat e të këshijat. Të gencion e në faktë në fillemesht, tash, me somë të dhe, e provova mishin, edhe ma pas e provova sosin edhe, do me thonë ato elementet tjera që ishin ato. E, mas i provova ato tjerat, perimet, ato
filloj me pëlqyr shumë pjata e gjelzit. Do me thonë, mishë e patëshien e mirë, nuk diskutohet, po masi i përdora edhe perimet, tani edhe sosin pëlqej halo ma shumë. Okej, Jelir? Eshtë, marrë nga nga teknike, po? Kushtrimi, po? Kishtë ngatuar mbi normën e duhur pulën, filetën e pulës. Teknikisht, do me thonë e ka pjek ma shumë. Po, te gjenci kishtë e në prezentoj një pjatë pavërësisht, po e majmë si teknikë, salcët e gjitha, ishe pjatë si më e thjeshtë në prezentim. Më e punuar ishte pjata e grimës, më e punuar, sepse pavarësisht defekteve të vogla, si që ishte pjesa. Për grimën që amenove se për grimën nuk foli vësat? Apo. Armendi të regoj. Në fakt, më pëlqej ushqimi i saj, edhe ke pjata shumë e pasën, realisht. Dë vetëmin, se në dhone që po e shia si... Defekt. Profesori me thonë, ma erdh ishte ato tomatinat e vogra që e kam pak problem. Mi hongër që ashtu? Mi hongër në atë mënyrë, edhe pse për sy duke i bukur. Pa ashtu kam ujtë edhe plastikës të qitë. Sa për atë bunë, se mi që u poshtë të mashtirë. Ashtu si shije, ishte e mirë, zëtëska. Okej, mirë, na juria merë kohë dhe pak për me vendosë, e na shkojme njerë me një blok të shkurtër të marketingut, edhe këthejemi, edhe me një vesh edhe ju, se kush e fiton epizodin e parë të sezonit apo edicionit dytë të pasion e profesion Genci, Grima apo Kushtrimi. Nëse kërkon mënyrë se si të shfaqesh dashurin, përgatit ti qka me zemër, kënaqju me shijen e preferuar. Supat e Alpeve nga Podravka, përgatit super, krijon ndjenjën. Pelenet bora kanë disa veçanti, absorbimi i shpejt i ekskrecioneve, ka një shirit elastik cili mundëson levizje e lirëshme fëmijut, janë më të holla edhe ma përshtatshme për trupin e fëmijut. Une si pediatër këshiloj prindrëve të blejnë pelenet bora përshka këtë cilësis se lartë dhe kostoje përbalushme për bugjetin e prindrëve. E po, për kalciumi në kapaku gjithmonë është i hapur. E për ne? E kush do t'u thoshte jo proteinave? Gushto, brenda po vjen vitamina D dhe omega 3. Të gjitha të mirat e peshkut janë renditur si sardele në konzervë. Vetëm peshk, kryp dhe vaj. Eva dhe Mirela Satelit. E deri sa e patëm pauzën e marketingut, juria jonë ka vendos kush është fitues, a do të kemi fitues apo fituese, do të shojmë me njerë kandidatët tani, kemi këtu Gencin, Grimën edhe Kushtrimin të prit me pa durim, të u dridh pak, të shojmë kush ka mas shumë të emocione mas që të vendosit fituesi, kush po ka mas shumë të... Na vyjnë këto video, se me bo me kajt dikush të neqesim YouTube, bojmë shumë shikime, klikime. Kajtme. Ose me bo në i skandal, mi anis më rej, mundu me bo nështë adhe mas shumë se... Edhe isi mas shumë.
Sputat. Edhe me më pak pore. Në këtë sapsh. Okej, disponimi po pëlqen vërtet. Jeni shliru shumë shpejt ditën e parë, që tash duhet më më shurtu pak. Okej, juria kam pas shumë të vështirë me vendosje. Po edhe ju shikues dashun se edhe kur ja filluan diskutimin kush më qen fitues, gjithë e kishin preferencën e vet. Kam pas preferenca ndryshme, gati gjithë kanë qenë për kandidat të tjerë, diskutime, jo a është kjo gabim apo jo, atja e falim dikujt, ata bojmë kështu, a e bojmë ashtu, edhe në fund erdhëm me këtë vendim. Njëherë ju tregojmë vendin e tretë, në të vërtetë, kush është vendi i tretë sot, kush e fiton një pikë. Dhe sot vendin e tretë e ka, edhe kjo është fituore pasi që është në emisionin Pasion me Profesion, po e ka kushtrimi. Kushtrimi e pat pulën shumë të shijshme. Sosin shumë të shijshëm, në vërtet ai kombinimi me senf edhe me portokall dhe me gjitha ato, po juria tha që ishte pak i stërpjekur, apo? I stërgatuar. Pak ma shumë se që duhet. E vendin e parë, ta shë shpallin parin, se me shpallin dytin, dijet automatikisht i pari. E kërë shpallin parin, dijet automatikisht i dyti. Mu përzi, shumë ma mirë më ka t'i ngllum kry, kërë e menova, po s'ka dherë, e kuptu të besaj. Vendin e parë, sot, e merë dhe 5 pik, aji apo ajo, e fiton grima. Jo, grim ti për fora, gjenë si për mas, që ashtu. Okej, okay, urime grim. Dhe këtu ka pas diskutime, ishte, qëtu ishte, këta ishin, në vërtet të tre ishin shumë ofër, tre të kishin sanët e të në të mira, edhe po vendosë në fund që dhe më thonë, edhe ai një loj gabimi vogël me tomatina që kishte shumë tepër që mu fokusu ma shumë në bazë dhe në themel që me marrë grima, po përveç për shumë pak, që këso gabimi në është asë tolerojnë mu, edhe tash ati jepim një dhuratë, qëtë që ta binë një dhuratë, qëtë prej asi grimes. Ishtë një tomatina, me si këni. Top, tomatina, që një lino, një arush. Kemi zakon mi ebë të shka, po veç kështu, urime. Urime, fitorën e parë. Pra, tash momentalisht që ordo dhe rote, si trofej po të ebë i kështu. Ok, së është ta trofej, po është jo, mere. Tash, pra, grima i ka 5 pik, Gjenci i ka 3 pik, edhe kushtrimi 1 pik, po kanë qenë shumë mirë, në vërtet, edhe mu më kam përfasu si kandidat që shkeni qenë në emisionin e parë dhe së ofër kanë qenë. Ka pas një metë diskutim të madhë, një moment ishin kogja këtë tensionu me situata, njëri, po mirë që hinëm aty në mesë dhe i ndomë. Faleminderit shumë që ishit me ne, mos harroni me na përcjell çdo të diel në ora 11, pra ky është epizodi i parë i sezonit dytë, pra edicionit dytë të Pasion e Profesion me kandidatët tonë të rinj. Mos harroni se Pasion e Profesion mundësohet nga Podravka. E na shihemi ditën e ardhshme. Ky emision mundësohet nga Podravka.